ishte një fëmiri të zakonshme. Jeta e përballi me sfida qysh në moshën 8 vjeçare Rufie Salahun nga fshati Biçec I Kaçanikut. Se tani është 86 vjeqe, I kujtohet si sot dita kur e morën në burg bashk me familjen e saj. Dit lindjen e 8 nuk e kishte paramenduar kur si të tilë. E edhe shkollën po ashtu janë dalën në gjysmë. Me I tek, po, për I kumë kria sëna, të ma më morën në burg, mo, me I tek, të më kumë shkus, bashkë me që buk. Duke pas parasysh moshën e re, ajo kaloi vetëm 3 ditë në burg, duke vazhduar më vonë të qëndroj e vetme në shtëpi. Pa dyshim që ishte e vështirë për të. Madje, krahas punës që bënte rreth tokës, ajo për muaj të tërë I dërgoj ushqim familjarve dhe të burgosurve atje. Me kolje, me qezë, me dy rëlla. Së dashme, me zërët, ova e bukë të lëmëvejta, ova e bilmet, shtonë, ova e matëm, ova e bilmet. A I kolje kështu si qëj, me qezë, me dy rëlla. Kër liftë e kja e një gjë, që me të kemi, a I di është me lesë, të e në kështë, Së fërëne ishën bukë, që të mëshin, pëse ka liftuajnë, o shka kësh në taj, që ka liftuajnë, o shku a shka ka, a së pranuajnë bukën të shka të, a shtojnë pëse ka më taj, a të raja, me të nërë në më atë, shka së fa. Ja zëki u kohë, me këtë sa vive, pronë, a bukën sa dha, E me majtë, sa këtu, ku shkon ke nërdura e shtë hajnatë. Pas ku me bujtë, në akon letë shkon. Sa shtë një ditë që s'kam ku me bujtë, së më kishe majtë, vi sa bajtë. Sa shtë në së më bujtë. Në këtë mënyrë edhe e kaloj fëmirin e saj. Ndërkohë, 6 vjetë më vonë e martuan. Dhe atë me policin I cili kishte ndihmuar ta dorëzonte bukën brenda në burg. Atë kohë Rufia ishte 14 vjeqe, ndërsa burri I saj 27 vjeq. Krejt kjo si shenjë shpërblimi nga familja e saj për ndihmën që ai I kishte dhënë. Më lesë ako, të mamon së më e qëtë. Për minis, dhe të rrugën jam, se në kam I muaj, hasan në gjithi ka kështë. E më atë një e kanë prishtin tre muaj ka kështë, në bëllënis. Aja a gjë ka dhe. E ki një gjë ka dhe këtë Feriza, ta kanë minë Feriza, këta kanë shkinë Feriza. Si a dina borë, asa saj një kës, as këti minës. Jeta më vonë e gëzoj Rufien me 7 fëmi. Mirë po, më vonë, dy djem I vdiqë në vendin e tyre të punës. Tre djem e 4 shikër, dy djem kam dheke. Njën kënë në gjelera në Prishtin. Njën në 26 vjetë, 3 mujnë atës, në se më ka dalë. Njën në 20 vjetë, a I pa martua ka. Të dhja në kanë përshqim në gjithë. Që sa vetë ku më në masë në gjithë. Ndërsa, sot për të kujdeset, djali I saj dhe gruaja e ti. Mirë po, edhe pse në moshë të shtyrë, ajo kujdeset gjdo ditë vetë për dhomën e saj. Madje, atje nuk lejohet të hy askush pa lejen e saj, pasi aty mban të gjitha kujtimet. Aty ka libra të cilat edhe diti lexoj.
e posaçërisht atë të agjës së saj të vrarë që kujton çdo ditë me mall. Am del dora me me bashk me bashkin luftart. Pa shepër për Shqiprien jeti ke kalisto. Kështu, edhe pse ka kaluar jetën me shumë vështirësi, 86 vjeqja sot ka një pleqëri të qetë me fëmijët, nipat dhe mbesat e saj.